Preferi i njohur, Mike ka parallaj mëruar një projekt të radhës muzikor. Fillimisht ai ka publikuar një pjesë të shkurtër të këngës, ndërsa tani ai ka zbuluar detaje shtesë. Projekti mban titullin E pa shpirt, dhe së fundmi ai ka zbuluar se data e publikimit është nesër, e mërkurë. Mike ndau edhe disa imazhe të shkëputura nga prapaskenat e gjilimit të videoklipit ku ai shihet me një veshje shumë ngjyrëshe. Njëra prej këngëve të mia më të preferuara, ka shkruar artisti në njërin prej postimeve ku shihet me një kostum bardhë dhe zi. Betet të shihet se çfarë ka përgatitur reperi kësaj radhe, megjithatë padyshim do të mirëpritet nga fansat e tij të shumtë.